përdor buxhet e Emerald. Që ju, domethënë, është pjesë e diskutimeve nëpër komisione. Po, them edhe këtë që edhe këto në vetvete, nuk e sjellin atë barazinë e votës. Sigurisht kërkohen ca elementë të tjerë, po themi të konsolidimit të opozitës e Emerald, të frymës që duhet krijuar, dhënies së votës së diasporës Emerald, të cilat krijojnë një ortek votash të tillë që të tej kaloj çfarë do lloj manipulimi që majoranca bën. Qartë. Kjo është panorama siç unë e shoh. Ai qartë, do të ishte rregullat në vetvete apo duhet të fokusohemi tek garancitë për zbatimin e drejtë të rregullave? Se sa herë ulemi për reforma, kryesisht vetëm një herë tha çeka, i kemi bërë zgjedhjet me të njëjtat rregulla, do të thonë dy palë zgjedhje. Për këtë njërë, më ratë parë, sistemi vetë, produkti politik i sistemi duhet jeti ndryshëm nga ky që është sot. Për mund nuk më pëlqen për thash, një vend i vogël që ndahet në 12 njësia administrative, kolegje elektorale praktikisht, po t'i veshim me emrin e Europian, a fu sigur, jemi në i vend i madh. Ti thjesojmë këtë skemë, le të bëjmë 3-4, kushtetutën e lejon. Për favorin tuaj, apo për logjik të demokracisë? Për mirë, që favori s'na bën kur farë. Po çfarë do përfitonin shqiptarët nga këto? Po ja shqiptarët do përfitojnë këto pra. Vota që kanë votu, nuk i humbet. Se aty shqiptarët që janë gjirokastër, nëse 1/3 e gjirokastër ose në Kukës, nuk i pëlqejnë këto dy partit, ka do me dal një tjetër, ai mbetet për jashtë. Edhe këto shqiptarë si janë marrë konsiderat, pra, këtë them. Edhe kjo është kaq e thjeshtë që nuk kërkon kjo asnjë filozofi të madhe. Edhe ai përfaqësimi, gjoja jugu, veriu, Shqipëria, mesme, qëndron kjo punë. Atje, këto, biles unë me thënë drejtë, unë këtë lojnë darje e këshu, nuk më pëlqen edhe pikërisht për këtë punë. Sepse kjo fillon e... Thekson lokalitetet. Thekson më disa ndasi që i ka Shqipëria. E që ndasi s'ka Shqipëria? O shqujtë, në pëlqen e toske gekë. Musliman, katolik, ortodok. Po janë gjyra të shoqërisë dhe të grupimeve sociale. Po, e tha pak